Dy shkolla në Kurbinu bën bashkë për të njëjtin mision, përmirësimin e kushteve për fëmijët me aftësi ndryshe, por jo vetëm. Pasi u shkrua projekti dhe në bashkëpunim me organizatën Sebastia që operon në këtë zonë, u aplikua për një grant në World Vision. Shkollat nëndvjeçare Dan Bajrami dhe shkolla nëndvjeçare Nikton Prela realizuan aktivitete, takime informuese dhe sensibilizuese në kuadër të këtij projekti. Por se cila është situata në Kurbin sa i takon integrimit të fëmijëve me aftësi ndryshe në shkolla, tregon drejtoresha e zyres vendore të arsimit parauniversitar në Kurbin Pashkë Zefi. Ne si zyre arsimore Kurbin kishim në statistik 59 fëmijë me AK. Nga këto 9 ishin në arsimin e mesëm, gjimnaz, dhe pisa tjetër në arsimin nëndvjeçar dhe në kopësht. Në ndim në ka ardhur dhe World Visioni, duke fituar projektet që ata kanë shpallur në internet. Dhe mësus tanë kanë aplikuar dhe kanë fituar dy projekte, si që janë projekti për shkollën Dan Bajrami dhe nëndvjeçarja Nikton Prela në Gorre. Të dy këto projekte mundësuan më shumë mjete dhe materiale didaktike, për, jo vetëm për këto lloj fëmijësh, por edhe për fëmijë të tjerë. Ndërsa Adonika Jushi, punonjës sociale, shpreh se funksionimi i partneritetit prindër-shkollë është efikas sa i takon zhvillimit të këtyre fëmijëve, teksa vlerësoi edhe projektet dhe ndihmën e vazhdueshme nga World Vision. Raste suksese kemi pasur raste kur partneriteti prind-mësues, punonjës i shërbimit, në raste dhe mësuesit ndihmës kur janë mësuesit mbështetës, kanë bashkëpunuar me njëri tjetrin, kanë koordinuar punën dhe aty fëmia ka gjetur veten. Ka dhe raste me sfida. Kemi rastet kur prindërit nuk pranojnë që të vlerësojnë fëmijën, të vlerësojnë nevojën e veçantë që ka një fëmijë dhe nuk e pranojnë. Si ZVP janë mbuluar me mësues mbështetës gjithë fëmijët. Kemi pas mbështetjen e World Vision që na ka mbështetur me bazë materiale, me mjete logjistike. Natasha Sala, mësuese në shkollën Dan Bajrami, tregon mbi punën që bëhet konkretisht në shkollën ku ajo punon. Integrohen më së miri, pasi dhe mësuesit të tjerë të shkollës përpiqen në maksimum që këto të jenë të gjithë përfshirë dhe trajtohen, edhe pse këto janë nxënës për aftësi ndryshe, trajtohen në mënyrë të barabartë me të tjerët, duke përdorur metoda, teknika, mjete për t'i bërë ata të ndjenë sa më mirë dhe sa më të përfshirë. Projekti i mësuesit Besnik Hidri bëri që nxënësit të pajisen me nga një pako kancelarike dhe mjete si tavolina ping-pongu, projektor, laptop, që në vijim mësimi për këta fëmijë të jetë një sfidë më e bukur, e po ashtu edhe më e lehtë për mësuesit, prindërit dhe të gjithë komunitetin.